Mbrëmjen e djeshme tifozë të Romës dhe të Feyenoord kanë kthyer Tiranën në kohën e luftës guerrile, ku nuk kanë munguar as persona me dëmtime të rënda, të cilët janë shoqëruar në spitalin e traumës në Tiranë. Policia e shtetit më njëherë ka ndërhyrë për të qetësuar situatën, e cila ishte jashtë kontrollit. Dhuna e shoqëruar nga tifozët ka detyruar uniformat blu të përdornin çdo mjet që dispononin për të liruar rrugën dhe për të arrestuar tifozë. Nga pamjet që Ignatia News disponon, shikohet kaosi në qytet dhe paniku i qytetarëve të Tiranës. Qytetarët e Elbasanit shprehen për Ignatia News se policia e shtetit duhet të ishte më përgatitur për situatën pasi tregoi pa aftësi. Dëmin e kaosit e paguajnë qytetarët të Tiranës dhe në këto kushte, qeveria nuk duhet të pranonte që ndeshja të luhej në Tiranë. Brëm, tifozët shkatarruan Tiranën. Po. Çfarë mendimi keni me këtë? Po të mbyes shumë, më mirë mos bësh ajo finalja në Tiranë. Se më shumë do umbatu se do fitoj. Policia e para ka pa aftësi në trajtim, në kryerjen e detyrës, po është edhe ajo larg meje. Koncepti mikrobordjes shqiptar, që ato pse të unë, kur shqet e prej gjumë, pse të dalun. Në shqiptar nuk janë mësuar me të tila gjera, sa do, ka, është do popull ka ato të vetat, të mangësit dhe... Në i dhe të shumica dërmu, se e poblëton është poblë i kulturuar, dhe më në shekuj, edhe vazhdojnë traditat, pa në që se gjera e bacardojnë nuk e barë botën, ne do të marë në anë të mirat njëzimit, jo ato që poshtrojnë dignitetin e njerëzve dhe edhe në kushtin e plera. Kjo që bëhet dje në Tiranë në botën demokratike është normale. Pra, njerëzit nëse bëjnë, më thënë, pa u marrën, nuk merren me politikë, po bëjnë një protestë, bëjnë një zije midis të tjerëve, policia mban distancë, mundohet jo ti godas, jo ti bëj, po mënyrë ti qetësoj dhe ti qetësoj. Nuk është në diktaturë që merë policia bërë, e drejta protesta e kanë tërët, bile, kështu ndodhë dhe në Greqi, bile i qëllojnë dhe policinë dhe prapë mundohen t'i zbutën gjarat. Pra policia është të shërbej, t'i zbutë, jo t'i kopanisë, jo t'i bëjë. Këto në botën demokratike, janë normale, unë janë Greqia, këpën Greqia ndodhën gjithmonë. Ditën e sotme, për shkak të fluksit të ndeshjes në Tiranë, policia e Elbasanit ka vendosur të vinë në ndihmë policisë Tiranë, duke i dërguar një autobus me efektiv policie në mbështetje të policisë Tiranë. Do të jenë policë rendi si dhe tre grupet e shqiponjave që do të ikin me automjetet e tyre, duke marrë parasysh edhe qyteti i Elbasanit është një bashki e madhe, e cila do të mbulohet me gati gjysmën e efektiveve që ka në dispozicion.